është shumë e vështirë. Unë abitem dhe sot dhe shumë pak dëgjoj politikë me thënë drejtën, sepse realisht jam tepër e lodhur, domethënë. Edhe abitem me akuzat pa baza që bën, domethënë të njohësh njerëj, ta kesh në krah, ta dish si është dhe të dëgjosh shumë gjëra mbi të, ti je nuk ke si reagon. E vërtet. Domethënë para askujt. Edhe për më tepër të duhet të mbrosh jo vetëm veten, po të mbrosh edhe fëmijët, edhe të qetësosh edhe një pjesë tjetër të familjes që vuan po aq sa i Zoti në këtë rast. Dhe kam personalisht, domethënë sepse Anastas, domethënë kemi disa mendime të kundërta ndihmë me politikën. Unë jam zhgënjur disa herë nga miqtë e ti më tepër. Sesa nga kundërshtarët politik, më thonë se sepse atë mund ta pres, domethënë një reagim ashtu siç reagojnë politikanët në Shqipëri. Dhe momente të rënda kemi pas goxha, domethënë mund të përmend 96-ën, në zgjedhjet e 96-s që Anastasin arrestuan disa orë, vjen dikush në shtëpi, na thotë që dëgjoj se xhaxhi Anastasin ishte një fëmijë i vogël e morën ke rrugë Elbasanit dhe nuk kishim ku të shkonim të interesoheshim, unë isha vetëm me fëmijët, nuk mund t'i lija ata të shkoja, domethënë ky ishte një ankth, po pa, ishte disa orë, domethënë jo i gjatë. Pastaj në 98-ën ka qenë një moment realisht shumë i vështirë në kohën që u sulmua qeveria, kryeministria, Anastasi nuk ishte në shtëpi, na merr në telefon, na thotë që dëgjoj se unë jam thotë këtu tek ministri, ndërkohë lajmet thoshin që hyn në kryeministri njerëzit. Dhe nuk kishim lajme për disa orë, domethënë këto kanë qenë momentet më të vështira në kuptimin e jetës, domethënë që kishe frikë që a ishte asishte. Pastaj momente të tjera stresi janë të shumta. Unë i kam kaluar, i kam përtypur në vetveten time duke me shumë dhimbje, por më kryesorja ishte që jam munduar që fëmijëve sidomos të mbaje sa më larg nga kjo gjë, po është e pamundur sepse në çdo ambient që shkon me mësuesit, me gjithë, domethënë dikush ta përmend dhe sidomos vajza është më e ndjeshme dhe thoshë mami, po pse thon kështu? Pse thon kështu? Edhe unë në një moment nuk isha më çfarë shpjegimi të jepja. Edhe i thash që okay, thuaj sepse babi jot ka këtë, babi jot ka këtë, babi jot ka këtë, edhe i thosha me shkreta nuk i kemi me mam. Edhe jo, po pse thon? Po thuaj fjala juaj në vesh të Perëndisit, thash. Në fund të fundit se s'kemi ç'bëjmë, thash, nuk kemi se si të ndërtojmë.